Përshëndetje njerëz, unë jam Arizoni. Edhe që shë pa në titull në sfidë radhës me Arnold TV-në. Me Arnolin, për juve kush nuk e një Arnolin, Arnoli është një youtuber i pejës, është një shok jemi, është jetën e në Gjermoni. Edhe, ina ka shtyëm 24 orë kush po pinë ma shumë litra të Coca-Cola-s, nuk përdu me shfolë ma shumë veç. Unë e di sa kom pi, se hyrin nuk ka e bëj një ditë masanej, kështë që shia e në vidjen. Ndo këtë vakti dru verda, e kom njetë më lodhë fërt, që me pitën që fërt, po s'ko më hongër halo kur gjo edhe halo që kom njës, ura është 10, të më thonë qëta që janë njës që challenge, fakt është 10 e gjyzo. Qëllu e kom një kokë, kjo po akulli kë 500 ml. Shkurna për përhajurin. Nëll, cheers. Kështu që tash i grojnë punës edhe shqirim këtë lodhën dhe. Okej njërës, që tash për Nina e lodhën fërt. Vesh këshurë sa shorë dhe që ka zaj. Ora është 11:15. Nuk kam jetë dhe i qyë se kom pje dhe pak se ka shlodhë shumë. Po shkujna me përfundimin. Okej njerës, ora është 12:35. Edhe një 10 minuta po qaj i dru. Tënë që është premjera, po ha buk për këshyri premjerën, tënë që dalë apet me qaj i dru. E mora edhe një kokë. Qikoha kulli kë... 330 ml. Shemi. Kjo njerës i ka 1.25 L. Okej njerës, ora është pati 2 është ora. Janë të qaqë shtu. Gjithë s'ka kje dhe mu, s'kam duna me shku prap me ble. Ka gja ka im nimojnë drut për me pi ma shumë se fërt për e shona se në dilin zet. Edhe duke se mbelohë me kasë puna më njerës ma shumë, me hupë ma shumë kalori. Se nuk është bashkë shëndeshë shumë shumë. Okej njerës. Shumë një mbelohë. Ora është 3. Pepi edhe shta të mërëntit. Qëta është du me himu pas tru. Tënë që këmë e shku apet market, më këshu me bli edhe të Coca-Cola edhe me vazhdu, kështu që... E nëzajt valë. Shuo, s'pas ka mu. Vesh një nëzuna me limon. Qëta bleva me limon, e kom kërku një herë në video të Adriatikit, kështu që... Cheers! Shumë baba, valoja. Kej ka 330 ml. Shemi ku shkën shpe? Jo, përshëndetje. Vetin e kom pa, edhe e kom pa që më ka sfidu Arizoni Challenge 24 orë me Coca-Cola kush përpirin ma shumë ti. Arizon, që ta shështu ora 20.00, ora 8. Ja kemi njësë challenge-it sot në ora 10 mëngjes. Problemi është që në e më konë smooth pak edhe nuk ku mujt ma heret më qu, dhe më thonim që pak vonë një në 10, ja kom njësë në ratë në 10, po s'ka lidhe, challenge-ja ka njësë në 10, unë e më koni komplet dhe pije,
Po, shtash shkova me bledha dhe pije tjera, kjo ngjehet besoj Arizona Coca-Cola Energy. Kështu që kjo i ka 250 ml. Edhe tash unë e penisi shta me pi. Shi e interesant paska. Okej, okay, se këmë e vëzit, shimi, ndërku. Shkojna mi kaki 2 litra Ndokët Arizon challenge-in e kalum Ky fitu, kom fitu, nese 50-50 dojna mundan Ty ka zëj që tu kena normal Wokoll Kena kohull pa shqeqer Më thonë 0 cukr, 0 cuka Edhe kena kohull light Edhe që kjo është kohull thiret Mexomix Dhe më thonë është e përzime Me fanta Kena energy kohull Edhe kena kohull normal e në kanoqen Në video e kene po, jem kon të pozit në kjerë Kom përbi energy Coca-Cola Ta shem të i pi që si Coca-Cola dhe Më dhonë, është e vogli, ka 330 ml Edhe jem të jo nga buk Shumë të thana Në dhejtë me gjes e kena njës Challenge-it Ora 12 është Edhe Bahaj qëta buk Edhe pëte Pëte i pi këtë qëtu ka kula Abden Ndë është ta fitoj challenge-in ml Arizon 250 ml Inshallah jem të jë thonë mirë Apo, 250 ml Yej Arizon, në të shpëha dhe bukë qëtu Sujuk pizza Që do një hajde, dhe nuk ka problem A ki qep dhe Arizon ta Mele Ama, e është të kam një salat bugër Salat kam qëpë më hongër këtë ha gjithë bugë Salat është është ndëqme E të Fëfërën me që i hajke Arizonim, që e Arizon e? Ups Fëfërën e të au kështu të atë njëmë Si habi e kam më hongër fëfërën me Po Shpëti, pëqerim edhe një A, vëqa e një të të zonë shpuni Këkuar e zonë, parë mënojë O në vish, në tritë vogle e kryva Për ta pita shketat një liter e gjysin Më dhonë, këto e në ka Një pik pas, një liter e gjys Këte qeli këto Të më qeli dy hund, sytë edhe shte poshte E ka hina e kush nërma, kështu këta flotë dhe të përnë Shumë t'i prish nërma ta
Din lejt me nxë se kem challenge-in. Ha, disë Coca-Cola në kom e pije. E të jemi starti. Që më kona mu Coca-Cola? Nëse ma ka kojt e patalion. Se më shqyqiri shumë po. Që ma këthej Arizoni. Kom me shpu, babo. Një qësën e ki pijin, ashtë. A mërme, në dhejtja kinizje që. E ki pijin një qësën e. Tash. Jetë thonë të aja, akum kaluar në olit. Ups, sorry. Akum kaluar në olit të sanë, ba. Problem, bro, valla, problem. Po nëjse, nëjse, që në shtu që ta është të buke, qim. Te. Njës, ora është të konë. Sa është ora, mërë? Ora është të konë 10 i natës, nështë ta? Musha qëta me pi kreç tash. Tënë që ma vonë. Qa të shamë pas 12-ve, me këshu me pjellë një litrë që është. Tonë që me mujtë edhe njesë më qunë më nxasë me pjellë 2 litra para se më po 10 edhe finito. Njesë ora është 12, jo, po 12 gati që shklo. Më kam edhe që edhe 7 partit. Pepisha dhe në fund, po du me marrë edhe një tjetër që e kam. Edhe më ka i përgatis edhe do noodles. Mi hunger, edhe me këshur televizor, edhe me pi. Kështë që cheers. Shkun. Më ka së marrë me të si të vogë, na. Nga në gënë e qica. Ka, qëta thana? Pret një veç pak, se tash shkrujnë komente, qysh për qëtë në gotë, po për në kështu në shishe, mire e keni. Bësh një sekund. Duhet me qitë në gotë, nuk pijet për shishe. Shumë mire po. E qita ngot, ta shumë e pipi gotës. Oke. A pi gotës, pa pita. Pi gotës për ne. O njerës, më isha dhe pak me pi. Para se me flerët se jom mush. Jom mush. Ora është gati 2. Së mu i mash. Për thonë te, paq. Njesë më duhet që shme pi. Edhe natën e mirë është jemë nesër. Brud, të mshelë që të kokollë në qdo. Së po më e mshelë. Me një video, Arizonë kërë më konë të pi kokollë, që e këmë qenë një litër e gjysh, që e mësë këmë pi e të dvoglat, e kom qelë një litër gjyshin edhe u konë dhe që tu dika. Në më thonë në rekord, tani Arizonë s'ku mujtë me bo rekord. Ju s'ku mujtë, unë ku mujtë me bo rekord.
ti e tim. A me ku marru krejt me bo rekord se më pëndryjit Call of Duty. Edhe tani e kom qelë dytën, edhe dytën e kom bo rekord e me thonë ku e pave pi pjesës dytë. Po nëse nuk besam, bro, mëse pe bojnë a kështot. Se nuk, adin, është shumë problem për shumë me edhe ju që jeni ty këshu vidjen, me acetu tani që unë i kom pi dy shishe. Shu që pe bojnë, veç që ta, ata nuk du me në gjithë, du më bo ferë, nuk du me në gjithë, është për faj jam që unë s'ku më ditë me bo rekord. Vidit i ka Arizoni, do më thonë, që i kom bo në shishe dhe vogle që i kom pi, edhe jam të hekë shumë. Hej, Arizoni, jam gjatë editimit. Po du më thonë juve që nëllë kja pranoj, do më thonë, edhe qatë shishe që nuk e ka kalzu të epi kretë, ja pranoj se unë e kuptoj, ju, ndoshe acceptoni, ndoshe mëse acceptoni. Se di se si pim para kamere, si pim mas kamere, ka me dalë gjithë mund të kush e ka me thonë fake. Për atë arsye unë e di që me nolin e në aferë, e di që e ka pi dhe i besoj plëtsish, kështu që pare ja qita dhe aty ja kom shtu plus 1.5 litra. Kështu që vazhdojnë me video edhe shjene. Se po më vjen me vjellë, për ko akollë që shumë kom pi, e kom të pru, amo e më kamonona me pi dhe që ta, që mi mujtë mi me mujt, e tinë se jem kona dhe smut, e kom kalzo dhe rezonin dhe rezonin jem smut. Qita e kom piv, e kom qeli, e kom piv i shpak, s'ma ka kujt, e kom lon, e më ka përvoj nështë dhe nëse mujt, me pi qita këtë komplet, edhe qa tjetër me pi këtë komplet, që me kona në diku 3-4 litra, se kom bo dhe një challenge tjetër, mjetën ko e s'kom mujt, po nuk mujt tash adi me thonë puna challenge-it sa në vene, amo, nuk po mëj, vallaj, jem ka mënona me zër, kam vjen me vill. Piva. Që jem ka mënon me pi dhe që ta, që ata që të, mu isha me pi, deri në fond, më thonë i pi, duku 4-5 litra me mujtë mi pi, që mujtë me athëj rekordin dhe në, jo rekordin, po me konë afer, po dhe pëse se më ka mëjtë, so ka bjenë shumë e bilë. Arizon. Gëzuar. Kështu më pa me tjashme nuk mëni me vrejt, amo jëm shumë keq për momentin shko kohë kohëllës, më ka bo shumë dëmë, se më kona dhe smuti këmë ka dzu edhe Arizonit, i këmë thonë Arizon, bra jëm pa keq, unë e këmë mënu me të mujt, edhe pëse unë e këmë e fitu. Unë po mundona, Arizon me pi edhe që ta, dhe më thonë 250 ml, po kull. E di që ku mujt me pi ma shumë, e di që të shakon jo smut, Arizon, të kisha mujt, po faktin që jem smut nuk po ma përvalon trupi, dhe më thonë edhe jem t'i marrë edhe hapa, Arizon, dhe njerë këzrua vlaqo, shpresoj që kime hu. A që s'ke u blash, që s'ka lidhe. Ta bëj challenge-in tjetër. Unë challenge-oa me speca. Ti në challenge-oa me koki. Kena me bo dhe jarë që t'vjetë nëse fitan. Du edhe njëherë me ty. Bashkë në Kosovë, kena me bo njëtin challenge-se. E kom përmen edhe në video, bro. Që për një me, ku akulla e Gjermanis, për një me ko shumë gaz. Nuk po mi me kështi ka gazin. Po në pepi që ta se më ka me të bishë dhe grim. A që pas ka paka dhe kja, më stuj të ne. Mëra një pikë vëllo, a në gjithë. A që mëra një pikë vëllo. Së këmë që në vogur, a që për i pikë burë, më se kajnë unë. Ma hek tash një gram të motër. E nësë tëk një gram, për një pikë.
Më sarani me bo subscribe, më sarani me bo like këtë video, shimin e verdi dhe të dharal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 
Ora, është kënë 9:20, ku dhe 40 minuta kënë kohë, edhe që ta me pi... ndeso. Këshyrë dhe pak para dhe dhe pishta eks edhe... përfundu vedjen. Ok, njëse. Edhe 5 minuta bërë 10. Në qova nga bëksan për me mujtë me pishta. Koki, kështë qëta eks edhe, qau. Po këqyju me dhe noli që ka bo dhe shirë në fund për në përfundim. Ok, njërë, sa editova videon edhe përfundimi është fitusi jom kështu, do më thonë nëll jom fitus kështu, kështu që 2-1, edhe po e pranej sfidën kërë dysh në Kosovë me bo me koki. Qëtu jenë litrat e nolit që i ka pi edhe qëtu jenë të mijat, ku unë e kom fitu. Besoj që dy të kishën mujt me pi hala, noli o konë smut, po qa me bo? 2-1 për mu, linkin e nolit e kini në description, krejt nelt, ku noli o ka pa më video shumë të forta për momentin, super tani, bënë një subscribe. Kështu që njerëz, që ka këtë e sotit, nëse rinë këtë kanal, bënë like, në subscribe, bënë pjesë e trim tim, bënë pjesë e ekipit të ndrave, falim dhe, shumë që e që është dhe gjithë, shime e ndjede.